Festivali i karikaturës i organizuar nga Shoqata Hithi sonte do të hapet zyrtarisht, teksa pjesëmarrësit në këtë festival gjatë ditës janë njoftuar me mënyrat si zhvillohet arti i karikaturës në Ferizaj. Qëllimi i këtij takimi, i cili mblodhi artist nga treva të ndryshme, ishte njohja me rolin e karikaturës në vendet e Ballkanit. Koordinatorja e shoqatës ka treguar që si vjet është edicioni i 10 dhe këtë edicion do të paraqiten 120 vepra të autorëve nga vende të ndryshme nga e gjithë bota. Teksa përveç pjesës kryesore, ky edicion përmban edhe shumë aktivitete tjera. Këtë javë ne organizojmë edicionin e 10 të festivalit ndërkombëtar të karikaturës në Ferizaj, ku kemi kënaqësinë që sot mbajmë hapjen e ekspozitës të cilë i kemi rreth 120 vepra të cilat kanë ardhur nga autorët të ndryshëm nga vendet ndryshme të gjithë botës, ku kemi kësaj herë kemi sensacion që janë të përfshirë artistat nga gjithë, po thuesin gjithë kontinentet e botës. Kemi kënaqësinë që këtë edicion të kemi një larmëshmëri apo një ndryshëshmëri mes aktivitetit, pasi që po i mbyllim një dekadë e cila ka qenë mjaft sfiduese dhe mjaft e bukur një tonko, është e na ka hije që me zhvillu lëshmëri të aktiviteteve. Aktivitetet kanë fillu prej ditës së hane të, do me thonë, të këti muaj dhe vazhdojnë deri në ditën e diele, ku kemi, fillimisht kemi pas të hanen transformimin e hapësirave publike në ato artistike, më pas kemi pas pritje mësafirve, sepse kemi pas një interesim të madh për shikimin apo pamjen e tyre fizike në mënyrë fizike të këtyre veprave. Sot kemi hapjen e ekspozitës, ku me që rast kemi edhe një koktej rasti, që gjithë mësafir të argëtohen edhe kjo është e mundur edhe përmes bendit 7x7, ku më pas nesër kemi zhvendosjen e këtyre veprave në shesh të Ferizaj, ku japim kënaqësi qytetarëve ardhshës që janë Feriza, që ka Ferizaj, të shohin dhe të analizojnë më shumë këto vepra të cilat i kemi seleksionuar nga një juri e specializuar. Dhe më pas vazhdojmë edhe me aktivitetet të cilat i kemi ceremonin e ndarjes së certifikatave të cilat i kemi përgatit në trajnimet që kemi pas më herët, dhe normalisht dita shtunë dhe diele është aktivitetet për fëmijët, të cilat kemi gjyku që është shumë rëndësishme që fëmijët të informohen më shumë rreth këtij arti pamor, që në paraqitje duket i lehtë, mirë po ka një lloj-llojshmëri dhe ka një sfidë të madhe në realizimin e këtyre veprave. Ky lloj arti është vlerësuar si i veçantë prej llojeve të tjera të artit, për këtë janë shprehur artistët pjesëmarrës. Po, karikatura është arti, bile i vetë mi artë që të shëmtuarën defektet njerëzore i kthenë të bukra. Është arti që shikohet më shpejt, për disa sekonda është zbërthyer, sepse karikatura punon me simbole, punon me imazhe, dhe njeriu është më i aftë të përkthejë imazhin se sa të dëgjoj fjalët. Dhe njeriu është më i aftë t'i besoj syrit, i cili jepet përmes imazhit dhe simbolit, se sa fjalëve që jepet për veshin. Prandaj është një art shumë i përhapur dhe i kërkuar. Po, kur flas për karikaturë, nuk flas për karikaturën si portret, se ne duhet të sqarojmë një gjë, sepse ka tre lloj zhanresh ky art. Është karikatura si portret, karikatura e njeriu e deformuar. Është karikatura si metafor, si filozofi, dhe është karikatura strip, do të thënë disa karikatura bashk. Unë i përkas pjesës së artistëve krijuesve të këtij zhanri, që është qendror metafora, karikatura pa fjalë. Dhe kjo është karikatura më e kërkuara në botë. Me këtë karikaturë mund të marrësh pjesë në konkurse botërore dhe natyrisht është më e bukur se është shumë kuptim. Shqipëria është studiuar kultura juridike e artit, por kjo çfarë ka afatë bi arti dhe ose çfarë është karikatura, është pak e vështirë që ombi e karikaturës. Dhe normal, artistëri do të thonë nuk ka gjetë po shumë janë të sforcuara ose janë degë të ndryshme, do të thonë është komparuar edhe me skulpturë të grafik. Skulptura mund të jetë ose monumentale ose piktura moderne ose tekstili, po karikatura do të thonë në kadër, do të thonë, ka qenë mungesë.
Unë të shikoj edhe nga vetë dhe më ta që unë e kam parë natyrë shumë dhe në libra që të mështroja, strip në vizë grafike që ka parë dhe vetja, por nuk ka bashkëpunim, nuk ka mbështetje, nuk ka shtypi gazete, nuk ka jori, ka përgjës. Si më ndryshën kjo raporti? A do të ndryshën kurikula tona? Dusha e mund të vendohë si përcaktimi akademia. Akademia në në panë, po. Konsultime nga pedagogët, nga studentët, një provozi për karikaturën, që fashë karikaturën? E zëfëse mund të putje e mbu që mund t'ja përgëzoj edhe mund t'a pësoj si artë karikaturën. Hapja ekspozitës do të bëhet sonte prej orës 19:30 në Galerinë e Arteve.